Për prend që janë në përpuna është shumë e mirë. Që nga 1 qershori kemi filluar përgatitjet? Shumë mirë e kena pritë. Për prend që janë në përpuna është shumë e mirë. Unë i kam dy binjak, ta shtin klasën e parë, kanë qenë kopsht ma herët, ta shtin jënë këtu. Menoj që është ma mirë, se këtu orari ma gjatë është normal gjithë ma i mirë, por si për detyra, si për krejtë. Përgatitjet kanë filluar qysh para 6 muajsh në takimet e para me drejtorinë komunale të arsimit, ndërkaq që nga 1 qershori kemi filluar përgatitjet edhe ne si shkollë, me qenë se kemi pas shumicën e kushteve paraprake. Për pjesën tjetër të kushteve është kujdesur drejtoresha e arsimit në kryetarja Jona Lyshaku, bashkë me stafin e DKA-s. Dhe natyrisht ne këtu me stafin e mësuesëve dhe stafit e administratës dhe stafin teknik kemi bërë më të mirën e mundshme që sot të mos kemi asnjë punë shtesë përveç pritjes sa më të mirë të mysafirëve, të prindërve dhe natyrisht mbi të gjitha të nxënësve.